Zotë Pasha, thirrjes së vazhdueshme të ndërkombëtarëve i është bashkuar gjatë ditës djeshme edhe presidenti Meta, i cili ju ka kërkuar që të hyni në institucione. Si do i përgjigjeni kësaj ftese të presidentit? Dhe njerëz i zoti Meta ju ka ofruar edhe modelin se si të përballeni me opozitën, duke ju treguar opozitën serbe në përballjen e saj me Miloševićin. Ju njihni dekretin e presidentit, por nga ana tjetër nuk merrni pjesë në zgjedhje. Presidenti po përpiqet në mënyrë aktive që të ndihmojë në zgjidhjen e krizës. Thelbi i qëndrimit të presidentit është i njëjtë me qëndrimin e Partisë Demokratike dhe aleatëve tanë, që ne kërkojmë të vimë pushtet me zgjedhje. Me zgjedhje. Qëndrimi ynë ndaj zgjedhjeve të organizuara nga Edi Rama ka qenë i qartë, transparent, i argumentuar, tashmë i faktuar, në veçanti pas 30 qershorit, sepse gjithë zhvillimet politike të këtyre tre viteve të fundit kanë faktuar gjithçka që kemi thënë. Shikoni përgjimet e bildit dhe kuptoni se gjithçka që tham për zgjedhjet e 2017-s është e vërtetë. Gjithçka që tham për provën gjenerale të zgjedhjeve të 2017-s, për zgjedhjet e Dibrës në 2016 është e vërtetë. Përfshirë këtu edhe zhvillimet e 30 qershorit, të gjitha kanë konfirmuar qëndrimet tona. Me zgjedhje të lira dhe të ndershme, me një qeveri tranzitore pa Edi Ramën, zgjedhje të parakoshme parlamentare në një ditë me zgjedhje kushtetuese vendore. Procesi i arritjes së një marrëveshje politike, që është mënyra për ta zgjidhur të krizë, është një proces i cili padyshim kërkon dialog. Dhe në këtë dialog, Partia Demokratike dhe opozita e kanë bërë qartë partnerëve perëndimor se janë të gatshëm të kontribuojnë dhe ka një palë që ka refuzuar të dialog para 30 qershorit dhe pas 30 qershorit, duke mohuar praninë e kësaj krize, dhe kjo është Edi Rama dhe kupola e organizatës së Lirindjes. Zoti Basha, duhet ju them edhe këtë tjetrën, që kjo është një zhvillim shumë i rrezikshëm, kjo që po ndodh tani. Sepse nga njëra anë po refuzon zgjidhjen e krizës përmes normave dhe parimeve europiane, të demokracisë dhe të shtetit të drejtës. Pra jo përmes pazarit, kërkon pazar dhe jo zgjidhje përmes normave dhe parimeve europiane, ku një qeveri dhe një kryeminist është kapur në 1/100 në aferave që është kapur Edi Rama, kudo në Europë dhe në Ballkan do të ishte larguar siç janë larguar. Kudo ata që janë përfshirë, siç i ka dëgjuar gjithë bota në vjedhjen e zgjedhjeve, do ishim para gjykatës sot. Çfarë po kërkojmë ne? Po kërkojmë normat, parimet, standardin europian edhe në Shqipëri. Ndërkohë që standardi që Edi Rama po vendos është standardi i grabitjes me dhunë të pushtetit vendor. Ajo që keni parë këto ditë është grabitja me dhunë e pushtetit vendor. Me 30 qershor nuk ka patur proces zgjedhor. Çdo hap pas 10 qershorit është bërë në shpërdorim detyrës dhe në shpërdorim të fondeve publike dhe përbën dëm ekonomik në më të paktën. Dhe prokuroria duhet kishte nisur hetimet. Me 10 qershor zgjedhjet u anulluan nga i vetmi institucion që ka drejtë anulloj zgjedhjet, që është Presidenti i Republikës. Dhe për sa kohë që ky vendim nuk është kontestuar nga i vetmi institucion që mund ta kontestojë, që është Gjykata Kushtetuese, ky vendim është në fuqi. Që do thotë çdo veprim, qoftë me pasoja financiare, siç janë shpenzimet për fushatë dhe për ditën e 30 qershorit, qoftë jo me pasoja financiare, po siç janë shkeljet e kodit zgjedhor për vazhdimin e fushatës edhe kur nuk ka zgjedhje, përbën vepër penale dhe duhet të hetohet. Por ne e dim fare mirë që ku nuk ka demokraci, nuk ka as drejtësi. Dhe sa kohë që Edi Rama të jetë kryeministër, siç nuk ka demokraci, siç nuk ka zgjedhje të lira, nuk do të ketë as drejtësi, nuk do të ketë as prokurori të pavarur. Por tashmë presidenti i kapjes me dhunë, i shpërthimit të dyerve të bashkive me dhunë, i zaptimit me dhunë pushtetit vendor, po e fut vendin në një cikël dhe një spirale i jashtëzakonisht të rrezikshme për sigurinë kombëtare, për stabilitetin e vendit. Kjo është dhuna. Dhunë banditeske, dhunë hajdutrore, dhunë shtetërore. Ndaj, zgjidhja e kësaj krize do të vijë ose përmes normave dhe parimeve europiane, ose përndryshe vendi do të futet në një cikël jashtëzakonisht rrezikshëm me precedentin që ka vendosur Edi Rama, në qoftë se shkon dhe futet në bashkinë
që nuk e ka fituar sepse s'ka pasur zgjedhje me dhunë, kush do ta pengoj popullin nesër të futet në të njëjtën mënyrë në kryeministri? Apo në ministri? Apo në drejtorinë e rrugëve? Apo në drejtorinë e përgjithshme të hipotekave? Apo në drejtorinë e kthimit të pronave? Apo në drejtorinë e tatim taksave? Apo në drejtorinë e doganave? Dhuna shtetërore është përshkallëzimi më i rrezikshëm në këto 6 vite dhe kapja me dhunë e pushtetit vendor është një precedent që hedh në erë çdo shtyllë të mbetur të bashkëtesës paqësore politike në vend.